Prokuroria e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar Tiranë përfundoi hetimet paraprake dhe ka paraqitur para gjykatës së posaçme të shkallës së parë për korrupsionin dhe krimin organizuar kërkesën për gjykim të procedimit penal për ish-kryetarin e bashkisë së Lushnjës, Fatos Tushe. Ai është akuzuar për veprën penale, refuzimin për deklarimin, mosdeklarimi, fshehja ose deklarimi rremi pasurive, interesave privat të personave të zgjedhur në formën e fshehjes dhe të deklarimit të rrem. SPA ka verifikuar deklaratat e ish-kryebashkiakut dhe ka parë fshehje pasurie dhe deklarim të rrem. Ai nuk ka deklaruar asnjë shpenzim të kryer për blerje apo porositje të apartamentit me sipërfaqe totale 82 metra katror me vendodhje në lungomare të Vlorës apo edhe për punime dhe mobilime. Hetimi ka provuar si i pandehur i Fatos Tushe, edhe pse është pronar de facto i apartamentit në qytetin e Vlorës, në lungomare, në vazhdimësi e ka fshehur këtë pasuri. Aktualisht ndaj kësaj prona është vendosur sekuestro preventive. Ai nuk ka deklaruar një hua të marrë nga një person me akt notarial, si dhe nuk ka deklaruar dy automjete të blera prej tij. Tushe ishte dënuar më herët dhe ka vuajtur edhe burgimin me akuzën e korrupsionit, shpërdorimit të detyrës.